Shenja e thesarit të dorës dhe kuptimi i saj. Dora është shenjë betimi, ajo përfaqëson një sasi të madhe parash që I përkasin një komuniteti. Varrimi I tij është I thellë dhe kur të paktën 14 vetë nuk punojnë për 14 ditë, ai nuk mund të paguhet për të. Është një varrim I bërë kolektivisht duke mbledhur paratë e atij që është mik, I afërm dhe me që numri I njerëzve që varrosen është shumë I lartë, varrimi është I thellë dhe I bllokuar paralelisht me këtë. Pas përfundimit të varrimit, askush mes grupeve nuk vjen për t'ia marrë këto para tjetrit pa leje dhe sapo të mbarojë varrimi, bëhet një shenjë dore dhe bëhet betimi duke shtypur një dorë mbi këtë shenjë. Mendim tjetër. Sinjali I dorës ka të ngjarë të jetë një shenjë e rëndë. Gishtat I japin drejtimin varrit. Nëse ka një gisht të ndryshëm nga ç'duhet të jetë. Ky është fjalë kalimi. Për shembull, gishti që është më I gjatë ose më I shkurtër se normalja, ose gishti I shuar ose I dobët, gishti ngjitur ose I ndar janë të gjitha fjalë kalime, dhe zgjidhja duhet bërë duke I marrë parasysh. Nëse sinjali I dorës është I mishëruar, malli nuk do të jetë I thellë, më së shumti barku është I thellë. Kur të gjeni vendin e duhur, edhe një person mund të marrë mallin. Mendim tjetër. Nëse në dorë ka një idhull apo idhull, kjo është pika e fundit. Nëse shkëmbi nga I cili është bërë dora është shumë I madh, malli mund të jetë nën këtë shkëmb. Kini kujdes, ky shkëmb është bllokuar, nuk është e lehtë të merrni mallin nga poshtë tij. Nëse një krah I idhullit është pak I gjatë, malli është në anën e krahut të gjatë, krahu matet dhe shumëzohet me saumë 7 dhe arrihet ana e gjatë, për shembull, nëse krahu është 8 saumë, 8-7 bën 56, 60 metra arrihen mbi mallin. Një mendim tjetër. Nëse gjeni një dorë të djathtë 100 hapa përpara dorës së majt, 2 gishta të kësaj dore duhet të mbyllen, pra është si forma e një pistolete, gishti tregues po tregon përpara, ka një sasi të madhe thesari ku po tregon kujdes. Këto janë para bandite dhe duhet kërkuar në varrime të tjera në këtë rajon. Nëse gjeni një shpellë në këtë zonë, kërkoni një dorë dhe një shenjë këmbësh këtu. Këtu ndodhet edhe një bust njerëzor. Pra, një foto e gjysmë njeriu. Ky njeri po shikon gurin e zi. Ky gur duhet të jetë mjaft I madh për të paktën 3 persona për të ngritur. 7 ngarkesa e ster janë marrë nga këtu. Kur shikoni një shtesë, mos e shihni në një mënyrë të përafërt. Kërkoni dallime në dizajn. Çdo gjë është normale në dizajn, por disa pjesë nuk janë ashtu siç duhet të jenë. Këto janë dallimet që kërkojmë. Këto janë në fakt fjalë kalime të ruajtura. Personi që bëri shenjën fsheh këto detaje të bukura në shenjë dhe nëse shikoni me kujdes, do t'i kuptoni lehtësisht këto dallime. Gjithashtu, sigurohuni të kontrolloni nëse ka një shenjë të fshehur në shenjë, e cila është kryesorja. Për shembull, është e mundur të gjendet një shenjë e fshehur në një sinjal dore. Atëherë mund të jetë e nevojshme ta interpretojmë këtë dorë si V. Për shembull, shqyrtoni sinjalin e dorës së mishëruar në foton e sipërme, gishti tregues nuk është siç duhet të jetë. Gishti sekret është më I hapur se gishti tjetër se ç'duhet të jetë. Këto janë fjalë kalimet e fshehura në dorë. Kushtojini vëmendje imazhit të sipërm, gishti tregues është prerë, kjo është ajo që na jep drejtim. Dhe ka edhe një skalitje katrore para gishtit tregues që do të thotë se ka një dhomë ku ky gisht është duke treguar. Dhe është një dhomë e fortë. Ne nuk kuptojmë asgjë nga krahu, ne vetëm mund të spekulojmë, ka ndoshta një tunel që të çon në dhomë, ose një dhomë që zbret shkallët. Nëse vëreni, ka një shenjë tjetër që zbret pranë gishtit, kur arrin nivelin e kyçit të dorës, ajo rrjedh në të majtë. Kjo jep drejtim, por ne nuk mund të kuptonim se cila ishte shenja atje. Ka ndoshta 2 sende me vlerë këtu, njëra prej të cilave është ku gishti tregues po tregon. Tjetra mund të gjendet duke ndjekur shenjën pranë gishtit të madh.